Mirëmëngjes përgjithëju dëgjues dhe shikues të Radio Televizionit Ora News. Jemi drejt për së drejti në këtë transmetim të përditshëm të programit Ora Juaj edhe për sot. Është hënë data 20 gusht 2018. Ne do të ndalemi fillimisht tek titujt kryesor gazetave që kanë mbërritur në redaksin tonë dhe më pas do të jemi me telefonatat në dy numrat tanë kontaktit 04-2344-720 dhe 069-6-170-24. Por deri dikur e thorës 6-20 ne do të jemi me titujt e gazetave. Fillimisht me të përditshme Gazeta Shqiptare, e cila vjen me argumentin kryesor, vendimi rritje pensionesh për ushtarakët, sa do të marrin Instituti i Sigurimeve, cilat janë kategoritë që do të përfitojnë më shumë. ISSH sjell shembujt konkret, bëni kujdes, ja formula e saktë e për llogaritjes, qeveria vendosi indeksimin në masën 2.8%. Kryeshkrimin e lexoni në mbrëmjesi të gazetës Shqiptare, më konkretisht në faqen 9. Deri Alisi, 175 mjekë të larguar nga Shqipëria në 2017, pagat e ulta e konfliktualiteti me pacientët, faktorët kryesor. Flet mjeku i njohur. Reforma në sistemin shëndetësor, ilaçi i vetëm në faqen 8 e lexoni të plot. Këshillat e yllimerjes për trajtimin e artritit, Tela Basha, si të trajtoni sindromin demencës, kujdes pasojat janë të rënda. Lexoni në rubrikën e suplementit. Arrestimi i Begos, PD, miku i Aldo Bares, u mbrojt nga balla, bojnë biznes bashk. Kundër përgjigjet ndreu, opozit e lajthitur, e liroi qeveria juaj. Paloka, Rama, bashkë qeveris, me kriminel, me ta, pastron parat. Shkrimi në lexoni në faqen 3. Opinioni ditës nga Jorgji Kote, kryemodel i sjelljes politike në faqen 20. Po në rubrikën e opinionit nga Fatos Çoçoli, këshilla timonierit makinës së lodhur në faqen 21. Autori ende anonim, grabitet karburanti në Lezhë. Plagoset me armë roja Martin Prenga, çfarë më tha në faqen 5. Përplasja me policinë, incidenti me Tuareg shpallet në kërkim i afërmi durim Bamit në burg në dy të tjerë në faqen 6. Kryengritja e Zhabokikës ndalin dokumentet kur klerikët predikonin kundra komunizmit ja personazhet kryesor në faqen 18 dhe 19. Tjera shkrime, orientim të rinjve, ambasada, si të fitoni të drejtën e studimit në Amerikë dhe kriteret që duhet plotësohen. Ne përfundojmë ndërkohë me Gazetën Shqiptare për të zhvendosur tek e përditshmja shekulli. Shohim edhe aty titujt në faqe të parë. Dy shqiptar dhe një çift grekësh arrestohen për pedofili, policia greke ka bërë publike fotot e një grupi abuzuesish me të mitur. Mes të arrestuarve edhe nëna e të miturve që ishte në ndjeni. Shkrivin e rezoni në faqen 2. Një gubernicë Greqia arreston biznesmenin Edmond Bego, mik i Aldo Bares, rezulton me biznes ndërtimi e licencën ertësh, ish presidenti i Lushnjës i dënuar në Itali për trafik droge me Aldo Bare në faqen 4 dhe 5. Legalizimet 560 qytetarët që marrin lejet në rrethin e Tiranës në faqen 20. Zgjidhja, riparimi i urave, emergjencë kombëtare në faqen 9.
Tritan Shehu, marveshje e detit me Greqin të qohet në Hag, në faqin 67, Pelegrinajë tempulli i shend i malit të Tomorit pret 500.000 vet nga historia antike e orakullit të Zeusit, deri tek udhëtimi i Abazaliut, legjendat, besimi dhe traditat e krijuara. Nga Ferdinand Samarzimi është i madh, faqen 16 dhe 17. Anila Rubiku, te gratë e Burgut, 325, pash pasojat e dashurisë, të faqen 18 dhe 19. Katalogu i pronave, objektet për kompensimin në 11 qarqe, Agjencia e Trajtimit Pronave ka zbardhur katalogun e objekteve shtetërore që do të përdoren për kompensimin e pronar në faqen 10 dhe 11. Tiranë, gjykata e lartë përfshihet nga flakët dëme në pajisjet elektronike në faqen 3 e lexoni të shkrim përmbyllës të gazetës Shekulli. Ndalemi ndërkohë te gazeta e përditshme Tema, skenarët e opozitës, kush do ta përfaqësoj PD-n në lokalet e 2019-s në faqen 3. Izet Haxhia, mesazh nga Burgu, nuk do të kursej askënd, por kush merret me shotën time do të përballet një ditë me mua në faqen 7. Dëshmia e Petro Markos për Stanislav Zuber, polakun që vdiq në Shqipëri, e pash me sytë e mi si e vran në qeli duke e torturuar. Faqen 10 dhe 11. Ka punë, por s'ka profesionist. Profesionet më të kërkuara në Shqipëri, call center, fason dhe kamarier. Në faqen 7. Projekti 100 milion euro për unazën nga Farka në sheshin Shqiponja. Faqen 4. Kush qëndron pas ndryshimit kufive mes Kosovës dhe Serbisë dhe pse? Përse shqiptarët duhet të mbështesin Maqedonia e Veriut në NATO, në faqen 8 nga Enver Obelli? A e kemi shëndruar dhe sistemet ekonomike e sociale, në faqen 8 dhe 9 nga Ben Andoni? Përfundojmë edhe me gazetën Tema, vendosemi ndërkohë me të radhës gazetën Dita. Nga Xhevdet Shehu, rikthimi i censurës, çfarë përmban projekt ligji që kërkon të miratohet në PD-ja kërkon të miratohet në parlament për të censuruar krijimtarinë artistike të viteve të socializimit. Preteksti për dekomunistizimin e shoqërisë shqiptare dhe pse synohet me ngulm rrëzimi Ismail Kadares. Promovimi i librit Vrima si model i një letërsie të re dhe a do të shpallen hidrocentralet si mbeturinë të komunizmit. Pse PD-ja rikthehet antikomunizmit pas 30 viteve dhe cili është qëndrimi i artistëve, në faqen 2 dhe 3 lexoni të shkrim kryesor. Debati nga Erben Duka, Ramës i është mërzitur pushteti, por nuk mund të quhet i dështuar, në faqen 6. Replika nga Bedri Islami, çfarë thonë dokumentet serbe për ditëlindjen e Ademir Sharit, në faqen 4. Kultur nga Mojkom Zeqo, Vangjush Mio, piktor i madh, shqiptari traditës figurative, në faqen 14. Raporti cilat janë profesionet më të kërkuara në Shqipëri, tregu i punës kërkon operator për call center, punonjës për rroba qepsit, kamarier, shofer e pastrues, të faqen 9 e lexoni edhe këtë shkrim. Në Brëndësi, mjeku në Dita, këshillat për të parandaluar çrregullimet
afektive sezonale në faqen 16. Reportazh në Vidhkuq, 75 vjet pas krimit të brigadës së parë në faqen 18. Përfundojmë dhe me gazetën Dita, do të ndalemi tek MAPO. Skandalet e drejtësisë, arrestohet biznesmeni në Greqi, kacafytet politika në Tiranë. Arrestimi biznesmenit i njohur të ndërtimit Mondi Bego në Greqi risjell edhe njëherë vendimet skandaloze të drejtësisë shqiptare. Antari i bandës së Lushnjës u dënua me 21 vite burg në Itali. Gjykata e lartë ja konvertoi në 4.6 vite, prej të cilave kreu vetëm 1 vit. Edi Paloka është Taulant Balla, politikani që mbron trafikantin e drogës. Taulant Balla, partia babalokratike, filloi sot teatrin komik Babale 3. Detajet e kryeshkrimit i lexoni në faqen 3. Të tjera shkrime do të veçojmë. Punësimi PNUD 20 profesionet më të kërkuara në Shqipëri. Lista e profesioneve më të kërkuara dhe për vitin në vijim u formulua pas një ankete që PNUD bëri me mbi 2600 biznese në të gjitha qargjet e vendit, dominojnë punët e krahut në faqen 5. Balkan Trucks, Muzeu Mesjetar i Korçës, Thesari i Artit Bizantin, në faqen 13. Reportazh, një dore zgjatur në një fush boshnjake, plagosur dhe të rrahur, refugjatët dhe migrantët presin shansin e tyre në një fushë në Bosnjë Perëndimore, gjithçka ju duhet është një pasaportë europiane, në faqen 4. Policia demaskon tre pedofilët. Dy prej tyre janë shqiptar. Policia greke ka vendosur të publikojë fotografi dhe identitetin e një shtetasi grek dhe dy shtetasve shqiptar që akuzohen se në vitet 2016-2017 abuzonin seksualisht me fëmijë të mitur. Në faqen 4 e lexoni këtë shkrim shoqëruar edhe me fotot e të akuzuarve. Koment: Merkel Putin, kundërshtar të besueshëm në kohë të sigurta. Në faqen 7. Nga Spartak Ngjela, Rama Berisha të trembur nga çështja Erdogan, në faqen 7. Apo përpiqet Rusia të ndërhyjë në zgjedhjet amerikane, në faqen 6, por në rubrikën e komentit sfiduan policin, përplasën 4 automjete. Gjykata i lënë burg, shkrim përmbylljes që lexoni në faqen 4. Keni edhe karikaturën e ditës së ngërçë nga Bujar Kapexhiu. Ecim ndërkohë me të radhës me gazetën Telegraf, në shkrimin kryesor për sot. Vazhdojnë skandalet e autoritetit kombëtar të ushqimit, në treg hidhen ushqimet helmuara, ndërsa AKU sillet si polici bashkiake duke sekuestruar 8 litra qumësht dhe 9 copë biskota. Nuk publikohen emrat e bizneseve dhe pronarëve që importojnë qindra tonelata mish nga Brazili me salmonel, ndoshta për hatër të lidhjeve politike e interesave të ngushta ekonomike. Në faqen 4 dhe 5 lexoni këtë shkrim kryesor. Arsim profesional, kandidatët transferohen pavarësisht mesatarës. Udhëzimi i ri Ministrisë së Arsimit, kusht është plotësimi i kriterëve nga institucionet e arsimit të lartë dhe si bëhet transferimi i studimeve nga universitetet publike dhe private. Ja profesionet më të dëshiruara në Shqipëri, në faqen 7 dhe 8. Shohim të tjera detaje në brendësitë gazetës
Telegraf, Berisha denoncon kryetari i bashkisë së Pukës Gjon Gjonaj ka vendosur kontrollin e vetë në qytet me veprime abuzive. Miltjad Muçi, 100 fshatrat e klientelës së rilindjes urbane dhe propaganda e kryeministrit Rama në faqen 6. Vrasjet në Shqipëri. Janë më shumë se dy fishi i bashkimit Europian, shteti është indiferent, nga Evdal Nuri, publicist në faqen 14. Pushtuesit e bregdetit, zaptuesit e plazheve publike dhunojnë turistët, ndërkohë që bashkit i sekuestrojnë fshatarit në dy kokra qep, profesor doktor Arben Malaj, absolutizimi pronës private nuk duhet të cenoj të drejtën e gjydetarve. Qeveria të siguroj plazhe publike shkrim në faqen 2. Vizita e Quen Lajt në Shqipëri, Mihal Prifti, ambasadori në Kinë, që menaxhonte korespondencën e kryeministrit kinez me Mehmet Shehun, ndihma kineze me grur, zbarkon në Durrës dhe Spiro Koleka kërkon ndihmë ekonomike në Azi. Në faqen 16 dhe 17. Aktualitet, Bernard Zota i shtypi ushtarak në rrugtimin e ti, mjekësi mënyrat e reja për të shuruar migrenën. Gëzim Lojdia, pse shkoj me Mehmet Shehu në Pasha Liman, faqen 15, 18 dhe 19. Greta Zani, këngëtarja e madhe muzikës shqiptare, kënga e saj më e re dhe projektet në të ardhmen shkrim në faqen 13. Opinion dhe koment mbi kampet e përqendrimit në TPLN nga Frank Shkreli. Çfarë na ka gjetur nga Akademia Ardan Fuga në faqen 6. Ishin këto pra titujt e Telegrafit, ecim me gazetën e përjashtme nacionale. Gazeta Nacionale jep në bashkim Kadiut çmimin e publicistit të vitit. Kadiu e merr këtë mirënjohje pas një karriere të gjatë në gazetari. Bestytnia e shqiptarëve për Tomorin Mal, studim nga Sazan Guri, Tomori Mal, dëshmitar i gjithësisë. Hijet e fushës i Konisën Majat, nga krijimtaria më e re e autorit më të njohur shqiptar, poezi nga Ferid Fera, në faqen 6 dhe 7. Unë ti dhe dashuria jonë e përjetshme, poezi të reja nga poetesha izraelite amerikane, në faqen 11. Editorial nga Rovena Vata, Trashëgimia kulturore shqiptare Luginës së Preshevës, shkrimi në faqen 3. Kur njeriu bie pre emocioneve, nga Ilia Larti, në faqen 18. Studiuese italiane që ju kushtua Shqipëris, Jolanda Kodra Guaconi, padrejtësisht e harruar nga diktatura. Libri i terrorit nga Martin Dedaj, Masakra i qafës së Valmerit dhe rezistenca antikomuniste e popullit të mirëditës. Poet të shquar italian, përktheu Loreta Petoshafi, në faqen 5, Dragoj dhe Princesha, tregim nga Ernesto Sabato, Adriana Babameto, një pasionante ndaj letërsisë. Flet poeti Anton Marku, në faqen 19, këto dhe të tjera shkrime vijnë plota në brendësit Gazetës Nacionale, ndërkohë zhvendosemi tek e përditshmja Gazeta Sportive Gol. Raste pa fund, por Teuta flamurtari përfundon pa gola. Sfida në Nikodovana nisi me ritëm të kënaqshëm dhe me sulme kundër sulme të shpejta në të dy krahët. Në faqen 2 lexoni këtë shkrim kryesor. Lushka i mohon fitoren Kuksit, përfundon 1-1 në Elbasan Arena. Reagimi, barazimi me Laçin, Kuksi shpall Nongrata Jorgjin në faqen 2.
Deklarata Bledi Shkëmbi. Kam besim. Do të vinë golat për Teutën në faqen 2. Maqedoninë nget sërish këndia, mbyllet pa gola transferta me Maqedonia GP në faqen 2 dhe ky shkrim. Mungesa e policisë Teuta hap vetëm tribunën kryesore, vendimi u mor për shkak të pamundësisë për të siguruar numrin e duhur të stewardëve, shkrim për mbyllës në faqen 2. Mirë ishin këto titujt e gazetave që kishin bëritur në redaksin tonë. Kemi qëndruar në këtë pjesë të parë të emisionit me gazeta, duke përcjellur argumentet në faqet parë, duke filluar nga ky moment deri në orën 7:30, do të ndalemi me bashkëbisedimin e qytetarëve në dy numrat të telefonit 04-2344-720-069-670-24, dy numra kontakti me të cilët mund të bëheni protagonist për ditëshëm të emisionit Ora Juaj. Edhe për ditën e sotme është hënë data 20 gusht 2018, ne jemi drejt për së drejtin kanalin 24 Digital, e po ashtu në 96.7 MHz. Kemi telefonat? Alo, mi mëgjes. Alo. Mi mëgjes? Mi mëgjes. Po, zëtëri. A mund ju japë një mendim në adres të zagënjurit i cili akoma nuk po je për ta si drejtësi për të cilin ka bërë gjatë o zullume po për shqiptar dhe në veçanti me qeshtin Fulani? Përse qifën këto njerës maskujt qifën që nuk dalë para drejtësis? Kështë ajo zonja Fulani e cila e ka mbrojtë të burin e vetë dhe edha 400.000 euro? Kush prokuror më qifët mbas këti skandalit e ashtë zakonshëm? Po ma e keqja përse shtypi i ditës apo televizionë më klasin për të qeshtit të jashtë zakonshme. Ka që kisho për sot, më falni. Okej, okay, falim derit. Jo, është e drejta juaj. Nërkohë ne do ndalemi në duke pritur të tjera telefonata në dy numrat që i keni të afishuar në anën e djathtë të ekranit tuaj, për duke pritur shqetësimet e qytetarëve, problemet që ata kanë në përditshmërinë tuaj e tyre. Ndërkohë ne do të përpiqemi ashtu si edhe në sezonet e kaluara dhe këtë vit të jemi sa më pranë tyre për të gjetur një lloj zgjidhje për problematikat që ata kanë dhe i besojnë, duke i thënë drejt për së drejti në këtë komunikim të përditshëm me ne çdo ditë nga ora 6 deri në orën 8, drejt për së drejti me pasqyrën e shtypit dhe më pas më shumë se një orë 30 minuta kohë televizive bashkëbisedim me qytetarët, ashtu siç kemi bërë për disa vitesh, e do të vazhdojmë edhe për këtë sezon. Ora juaj nuk është ndërprer për gjatë dy javëve të para të gushtit, ashtu edhe në javët e dyta jemi drejt për së drejti për të mos humbur asnjë nga qytetarët, nga shqetësimet e tyre që i shprehin çdo ditë me ne. Kemi telefonat? Akoma jo. Përsërisim edhe një numër telefoni për ata që na dëgjojnë përmes valve të radios në 96.7 MHz, 04-2344-720 dhe 069-670-24. Jemi po ashtu edhe në rrjetet sociale ku mund të na shkruani për çdo problem dhe shqetësim që keni, do të merrni përgjigje nga stafi i Radio Televizionit Ora News dhe bashkëpunimi që ne kemi me kolegët e departamenteve përkatëse. Mirëmëngjes, telefonata. Alo. Alo. Okej. Okay. Nuk ka dashur që të flas telefonuesi i radhës. E përshëndesim dhe uroj që të bëhet sërish prijes e programit e këtij formati në fakt krejt ndryshe në tregun mediatik shqiptar. Tashmë ju e dini dhe jeni vetë ata që vlerësoni përpjekjet ato se çfarë kemi arritur gjatë këtyre viteve me zgjidhjen e problematikave. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, unë jam një nga rubriku invalid. Këtë televizorin shqiptar na nuk e shofim. Shido nërshë që u po në të shkretë sa ka të jemi, adre që sport që këmi po, asat na të Italijës e lujti, as të Shqipërisë gjallë, ose s'kemi të gatë me mua moshe në 7100 lek posë mrena në televizion digital. A i të vërshëja ka hek krejtë. A bon duhe sa apërsh me digital, bina ku di që është na i bëjnë fejre që ati kriminisin që se në gjënë, të vrujën e për kënare, se u bon ami. Po atën qatë sport, le politikën, po sportin të shofin,
Po, bra. I herë në falë se të razohë. Jo, absolutisht jo. Mos kërkoj një falë. Po, në përshin sport, se e kam shef, jem të fësë, o kam qenë me vlasnin, po. E me Italin, po të është e hërë ndreshë i këtë, në duke sa të avën, dhe asë Tirana jëmë. I herë jetë gjatë, bashkë 300 gjeshë. Falem dhe, të ra kesh këtë vitë, se vlasnia në kategorit parë Italia, jënë në kampionat. Qa ti bëjmë, e ka posore. Në gëmë të përshëndesë, dhe duroj një ditë mbarë dhe javë të mbarë, po është të presin telefonatën e radhës, alo, mi mëgjes? Alo? Yes. Mi mëgjes, otri? Yes, në televizionin Qania, me 24. Jo. Në Ora News. Ora News, po. Po jo, po si jemi 24, jemi Ora News. Po. Po, përshëndje. Kema lëke që në shetë në shalani. Po. Po, zotëri? Kam një halë. Po? Kam për... Ndë të shkës i të kaluar dhe sa kam kazen dhe parcela. Dhe i kam vyu letra të qënë 2009. Në kazen dhe parcel para 4 vjetë. Dhe njërën akoma s'ka dhe më akoma ndek. Më në kam 9 vjetë që i kam vyu letra. Regu të atëra. Njërën më kam dhe njërës më kam dhe. Ka za 10 vjetë. Në kuptoj. Po pse? Nuk e di, le ta ishin rregull të dyja, ata njërin më dhan, njërin më dhan. Ambaj, na thej birë më dhan, atë kishte më pak, atë kishte shumë më dhan. Mhm. Kam nën vend pa vajtë, pa zemë. Dhe çfarë ju thon? Çfarë ju thon? Do ti marrësh. Le tani shkë marrësh. Mhm. Kur ka qenë hera e fundit? Pra kur e morët njërin dhe ju refuzuan tjetrën? Njërin e kam marrë para, më në kam bëllur. Në janar leta, vajta erda veta si në kësyra e posimeve, me një shok. E kam marrë para 3 vjetë. Kuptoj. Në mbyllën janar, i kam marrë në april. Në kujto se ishin tja leta, të tja tokat, në vata pasaj të tjetën, s'ka dalë. Dokumentat ishin në regu, digita në regu, i kam patë të tjallë rejtas në regu. Të halë ka shoku. Në gjot... Po, po, pa tjetër, do t'ju kontaktojmë në ditët në vijim, vetëm në alini numër telefonit tek regjia. Në kjo është numërin. Cili? Në që të mërë unë është numërin. Po, nuk nga dele, se ne kemi telefonin, ne kemi aparatin fix, nuk e kemi celular. Nëse, e mbani mund t'ju numërin t'uaj. Oke, lërë janë i vajzës tek regjia, mos e lërë një publikisht numërin, ndërko, përshëndetemi bashk dhe ndalimi tek telefonata e radhë, salomi mëgjes. Po, përshëndetje. Banori i fshatit Gur. Edhe njëri lutëm, ju dëgjoj shumë larg. Jam një banori i fshatit Gur. Mhm. E kam marrë dhe njërë tjetër. Po? Në qësë është mundësia me publikurit qikët e punë rrugës. Rrugës është bërë skandalozë farë. E me sjeli gazetarë, vezë ku piju i kafe këte i ka fshatit jonë. Një, shumë mirë, në ishte në knajsi, pse jo. Edhe për ne pëtëm se 4 vjetë që nuk vetë dorë fare, është bërë një rrugë skandalozë, si ti kam mjetët gjithë rrugëve, që ose ti e pëtë mundësia. Po, pa tjetër, do të raportoj, e kam raportuar, do të them prapë, gjithës e është qështje e tjilë tani pushimesh dhe kolegët janë nërguar përkosisht. Në shtator filloj me të vërtet kur i thonë fjales. Falenderoj shumë dhe patjetër që do kemi konsiderat gjitha e mbahen shënim dhe regjistrohet në gjithçka. Përshëndesim telefonatën e radhës nëse kemi. Kemi. Po, alo, mirëmëngjes. Alo? Alo, Ori. Mirëmëngjes, po. Mirëmëngjes. Kisha ti probleme. Po, nga telefononi ju? Një në lidhë me potërkan. Po. Kemi balorit një një tjena. Kemi një potërkan. E shpitë në stofë nuk e japën. Në kohë, në kohë të me dënduar dokumentat, ata nuk në shkojnë në edhe tokën edhe shpinë. E shpitë pasi shkojnë, kjesë përkojmë që tjetë e të kumë edhe tokë, atën të pashedhe njerë dokumentat për tokën dhe për shpinë tjera të tokës tjera të shpitë. Qa të bëjnë? Me ne të bëjnë gjithmonë që të jemi të pagunë dhe herë hipotekë. Një, e dyta. Kemi pagu taksën infrastrukturës, ndikimit infrastrukturës të lagjes. Në një kohë që pagu taksën dhe bashkia
nuk bëhet dorë në rrugë, as në rrugë as ndërtim, as në gjë. Këtë një në rrugë, aty makina kalon në në qenë në orë. Që të bëhet më të? Paguim lek dhe në japën në të pasaj të bim për të jemë. Kjo është jo, është i e jo. Shumë e drejtë. E kuptoj. Kjo është shërbimet e bashkis dhe të potesat. Në kuptova. Ju falemderit. Falemderit shumë dhe ju, ju uroj një javë të mbarë, presin telefonatën e radhës, alo mi mëgjes. Mëgjes. Përshëndetje zotëri. Përshëndetje zotëri. Po. Edhe na shqeton ralla gjatë dhe ditit, kura kod për të marë pensione dhe kembe në qytetin e Minator dhe në Brenovë. Vetëm në Kosovë dhe të gjodit së mund të qarë zdojnë nga miqësia dhe nga partia. Janë të gjithë spektatorë dhe kur flasim ne dëgjojnë dhe nuk i notifikam i fare këta. Jo të ndjerë shkallash këtu po dhe mitrëllos edhe top nuk qaj kokë. Eshte shumë familiaritet i malë, që nga sigurimet dhe gjithë momentin e arkës dhe të marim lekët. Nje ke par vetë që ne për ditë e themi, për javë e themi, për muaj e themi, drejtori kemi shkuar dhe asë kush nuk qaj kokë. Kam thënë dhe njerë, tu ka i palitë. E të minjerës që i duan datë të mësikse dhe i lacet, nuk i marin dotë, se dhe t'i apësht lekat për mash i lacet, dhe të rëri një alba mjekin, të thua shalë, të mos thua shalë. Dhe kresoria, ta që i bje që dhe në moralë dhe në drenodë, ta është bukë njërë në tredit, se njërë në tredit për pastrojë dhe plera dhe morala. Që shkjo pastrim, gjelëbërim, paguajnë për dit, dhe në pastrojë njërë në tredit. Imagino vjen ditën e mërkurë, edhe rje e inte e prende e shtunë e djelë, sot e hënë. Po, po. Dhe vjen, i bje njerë borjeta, pip, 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 të red njerë plerat dhe se e se 4-5 tjetëri nuk zbedot, ikën makina. Po, po. Dhe dhe plera ta, po këtë ja palate, ku do t'i bajkë, do t'i shkreta plera. Ku? Onë në shkallë, o brenda në shpi. Po të flasësh për probleme të tila, s'kush të të vijotë. Po të thuash në një hajë se u vra filanit, të gjithë dali dhe rinë, ba të marit pandeot. Normal. Falenderit. Falenderit shumë edhe ju, për qësimi që bëhë publik dhe që shpresojmë të dëgjohet dhe të mere masa për të përmjërsuar, e vetëm qështjen radhët pensioneve dhe pagesave të tjera të ndimës sociale, por edhe po ashtu pastrimin e beturinave në Moravë, si që theksoj. Edhe zotëria 04-244-720 069-670 24 janë dy numrat e kontaktit me cilët mund bëni protagonist programit ora juaj. Ora shtonë komente 6:33 minuta. Alo, mirëmëngjes. Alo. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri. Po, desha të vijen në pak. Një sjele shumë të keqet një gazetare. Ndosha për herë të parë ndohi të marri një qytetar e të ankor në një gazetare. Po? Kisha të problemin me dy emra, u kanë thënë vetëm një rruga mërë telefon. Po? E mori përsi për njëra nga gazetare të uja. Dhe me në telefon, bas një javë, më thotë që neve problemet që janë bërë një herë, janë dhe në televizor, dhe të fjallë për bumin, nuk mund të sjarojnë pra, për qërë ndodhë? Në merë për si për një bajraktari. Gazetarë o të flasë me emër sepse jam ka shketsuar jashtë mase. Po pra, po, është, do më thënë ju, unë nuk e kam djekur materialin, është dhëndë, është transmituar në... Po, u transmitua pa okay. Djenin time, pa djenin time. Si pa djenin, a keni folur ju? Unë nuk folur. Në intervist, Në intervist me emisionin Bum, jo me juve. Po pra, me emision, po, sepse unë e kam raportuar si... Si problematik. Në mori në gazetarja juaj, ndojdi 3-4 bit dhe më thotë që këshu në dhe. Mirë po qërë bënë nga ki, ndaj thash që fillim të ankon për një gazetarë. Ajo është keq kuptuar, ose nuk e di kjo bajraktari, jo gazetarja juaj kuptuar. Dhe më menjë di telefon dhe më kërcenon, mos fol me goj, mos goj, ti e mashtrus, ti e gjeshtare, gjera tila që më jenë zorë dhe mua ti them. Po cila gazetarja, jo gazetarja jonë? Jo gazetarja juaj, po një gazetarja bajraktari mbi emri. Nuk po, e di që shenë gazetare e bumit. Tani thoni, jo juaj, a dhe e bumit, ne bumin ora njëzësh. A, i minit i televizion, po, e qartë. Nëse që rëndë si ka unë, nuk kam gjasë me atë gazetare. Po. Me Domenikën, Domenika. Po, që dhe pse ju, pse pretendoni se ju kërcënoj? Po, kjo, se që diqme, edhe unë desha në përmjet jush,
Dhe më ta shere dhe të do me njëgjën. I them që unë asë e kam gënyur, asë e kam ashtruar, asë do të thëmë bëjmë, jam është e çuditshme të dëgjosh nga një gazetare dhe të thoj gjëra tilla për mos lërë të flasësh. Ka një problemi ku është. E nuk kam gjë me gazetare, nuk e njof, e kam takuar njëra tere kjo për takimi, i dhash qarë më kërkoj, qarë duhet i jetja, sëqarimet, i hyrja emisionin dhe më merë pas edhe më kërcënon. Dhe që atë ere ka njërë... Nese, do më thonë, më kërcënon, unë thjesht po ju dëgjoj, sepse nuk po them mazgjë, pasi duhet të dëgjoj edhe kolegën versioni, sepse pretendimi i njërës palë është, e kupton, nuk e di se si ka qenë situata, por gjithsesi problematika që ju patët, çfarë lloj zgjidhje mori? Nuk mori asnjë zgjidhje, por arsye se Domenika ka ngulur këmbë që unë jam mashtrues. Po ju thatë që u transmetua, pra çfarë u transmetua në televizion? Nuk e, unë e mora vesh mas dy javësh. Asë nuk më njoftoj. Bërë emisionin e vetë, ajo, dhe kur e mora unë që i thash, zonja Domenika Shupu, po, ti mos shkollë me gojta, vetëm dhe gjo mua, ti e një mashtrus, ti e një këshu. Nese, nuk e di, do më thonë, jo, s'ka përë. Ti kështu të drejtë, po, du të pjusës Domenika. Ate po thëmë, bra, e. Qëllimi im s'ta marë, s'ta pjusës, i thuash, në qëfë se idealisht mashtrus, ajo dhe maskojtë. Në qartë. Në qoftë se keni mundësi. Okej, do të merrem patjetër, do të merrem unë me këtë çështje dhe do ju komunikojmë në ditën e vjetër. Se ka ngelur dhe u bllokua problemi, zbllokuar problemi. Po mira. Të lutem. Doni të ulë përsëri numrin e telefonit. Po jo, e kemi sepse çdo rast që raportohet është i dokumentuar, kështu që mos u shqetësoni. Shikoj. Falenderoj shumë për telefonatën. Edhe unë falenderoj shumë. Gjithmirat. Presim telefonuesin e radhës. Alo, mirëmëngjes. Uleni pak zonën e televizorit, ju lutem. Alo? Ulni pak zërin, ju lutëm, të televizorit. Alo? O zotëri, ju dëgjoj, po më dëgjoni me vonesë dhe nuk kuptojmi. Më dëgjoni nga telefoni, ju lutëm. Alo? Mirëmëngjes edhe njëherë, zotëri. Mirëmëngjesi? Po, ulni zërin e televizorit, ju lutëm. Ok. Po, tani... Ikim me telefonat e radhës, Daniela, të lutëm. Ok. Alo, për shëndetit. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje zotëri, mirë se erdhët. Përshëndetje. Ne jam gjithmonë e emigrantë që kanë qenë si flasë për gjithë për gjallë të realitetit. Edhe gjallë, me sa kuptoj të që unë këtu që i flasë me shëtarët e një më ose bashkë qytetarë dhe gjithë, këtu kërësori që nuk këtë këtë vend ose vjetë e fondove nga bashkita njënë tjetërë dhe shi. Kemi të avarrejtë, gjithë për shëmë u pastronë, si e të pastronë. Edhe këta, sa e që jepë një fond, nuk ka mundësi, si të gjithë po përgujnë pasët e shpisë, të tokët. Të shi drejtë të hajë, një qytetarë, investoni 1 milion, 2 milion lekë për shumë, për një shpisë, një ose një migrant, ose 5 miliarda, nuk e di. Po të pare, kjo rrugë e këtu, kata, telët e dritëve që janë, dërë në të fare, për po të hupë, po tjetë e dirama, pra kërësoj e dirama një kap në dorë, unë përshën e shurë në vikap, a farë këshu shpirë në, unë përshaj e dirama që nuk e ka ndoj e dirama të punë. Atëherë, pëse nuk bëhen gjdo vit, kur darin fonde, përshën për varezat, për rrugët, për një majtje, nëse për njënë për tjetë, përshën në cimë, të bëhen transparent, ta di përshën kaq milion lek për rrugën, kaq për këte, edhe përshën ose bëhen një më rrim shtyllë, sepse edhe shtyllë të i rrim telet, me shtyllat 57 vjeqare, nuk e di, shtyllat nuk e di sa ka garantini 10 vjetë, këtë këta e në shumë vjetë rafare. Atëherë, të dalin në gazetë, të shkruat, të aty ke bashkia ose komuna, nuk e di dhe shumë nuk e ndjekë gjithë gjonët, edhe të dalin transparent, të di populli, o është vjetë këtë fond, o nuk është vjetë, dhe aty duhet të shkujtë në kaj lekë për varezat, e më kuptoni, nuk e di. E vetë me di se kjo është, vjetën gjonët, shumë se lehen, heshtje, duhet të jetë transparentë, si dalin në gazetë gjithë, përse më rritë kaqë pensionit, të është dështaraka, unë ishë dështarakjem. O është gjohet bugë, përse më ta ke shku, përse më ta shku i do bashki, qaj të nga në tijë, me bo që një tabel, ta shku i, edhe kush do me qero punë, nuk ka nëve farë, asë të dhjelë, asë në dhejme, asë të jam një të tijë, jo kjo i majtë, kjo i gjatë. Kaqë, gjo tjetër, nuk i di, kjo është pinimi im, gjo tjetër, i ndimon edhe hap transparentës, duhet transparentës, në kemi pëse të zinë dhe me të shqiparëve, të jafuzim këtë, shkojnë në ropë në klub në futë, shaj njënit, mojtë e qaj djavë, i në gjithë shqiptarë, jemi vlejëzë, duhet bashkin komptarë, masë të rrenjëri tjere, asë jukë, asë vëri, ne imi martu, vëja, lagjët e imi martu shumë vend nga vëri ju,
janë njerëz mirë punëtorë, bile se janë më punëtorë të veriu, ta thënë të sidomos ata të dibrës, që qesë si mash, janë njerëz tuar të buhët të mënë. Oshtë e kohët, duhet bashkim këntari, bëjë fire shqiptare, qëkojnë mirë minitetin, mas të urejnë, sepse halal e bozori ti, në në qënë se një kamë shumë, ka punu, ka sërgjëdikun, ke ongjë, edhe ta lirë zë janë me djerësën, ta duhet ka dhe se të e kemi punum fare, klimën që kemi në, na e ka vonë zdobit njërë, duhet bomi që njërë dhe ka gjithë, bëjë fire që bomi samën edukat, që televizje në rrugë, edhe qytetarët nësi dalë për para makinët, i krejmë betë konfuzionë, duke mos pas problemi, i krejmë në mënyrë shumë për bëdo lejke kaqë. Juroj shnetë, edhe i shalas Shqipëris, juroj që të heti samar parë, që të nga kanë zilit, dhe gjithë bodë atë jemi vend pralorë. Shpresojmë, falemderit shumë. Edhe juroj shumë shnetë, jeni shumë inderurë një dritare, jetë që nga keni qelë sytë. Falemderit dhe juroj një avdhën barë, presim telefonuosin e radhës, alo në mëgjes. Po. Është tretje ratë që ju telefonojme. Palati jonë është në pozicionin e urës në Itali. Rëziko që të shemën nga dita në ditë. Është palatë të zveqarë. Ne pa në kohemi vërshimisht në përindërti në servis lavajë. Dhe disa ambjente që tjera. Ujët e shireve, plus ambjentet për shumë, po dhe ujët e shireve shka gojnë gjithë në themejnë e palatët. Po, në ankesët që kemi përgjimisht në bashkinë e Tiranës, në institucionet tjera, kanë arë, kanë bërë masë administrativë, kanë bërë gjopë, kanë bërë tjera tjera, po me bukra, gjithë ankimet e mëlajt që kemi planetë vërgjushme, si panuar, jo, unë vetëm përsonatisht. Ja dhënë të lejë me disore, po është bërë një korupcion i vogël, vend që dibe të emër të babajt, është dhënë një të birit. Do mënë, është për të tuaj që kjo objekt është pa probleme. Po kjo është i shqetsim shumë i malë dhëpët. Në kuptaj. Neve jo vetëm që ta mëjtëm më shkoja e zhurma e tjera tjera, po ne rëzikomi që të përgëdojmë si gura një të dishtë. Kjo i palat i vjetër, gjithë gura është ka vëndë të menjë. Ko është rruga barikadove, thate? Rruga barikadove, më nësë tjeranës, më zekë më kënë institucion martinitetit si nuk kanë kohët për këtë objekt, nuk e di, nuk kuptoj se a ka dhe të rria ka ja. Me gjithë të, ne kemi shqetsim shumë të malë, dhe nuk po kemi rastin familja. Plus kësaj, ne e imi gjithë banorët moshës drejtë, dhe frisët. E kuptoj. Nuk po kemi edhe fëqit të ndjekin këtë punë. Në që? Ne e duhetim që ose mundet. Po pa tjetër, pa tjetër, do e kemi në konsideratë, sepse është problematikë, pra tjetër. Rruga barikatë balaxi 131. Njëtë me martinitetin e vjetër nga ma prejnë. Në kuptova. Falë dhe shumë. Tretje rastë që të referen, ju lutëm shumë. Pa tjetër. Dhe valet gjatë, ju kemë të rrëmë, në që edhe mund të publikonet apo. Po shumë shqesim, kur të thejmë shumë, në shumë shqesim. Pa tjetër, shumë falem dhe njërë që da i kujtoni her pasere problematikat, ju falem dhe uroj një aftë mbarë. Okej, telefonat e radhës kemi. Alo, bim gjes. Alo. Halo, për shëndetje. Mi mëgjes. Po, mi mëgjes, zotri. Po, këllëti. Po. U ka marrë dhe herë të qera, po në ditë të kapo të ashtë, në si jeni mirë një jetë. Mirë jemi mirë. Gjohë të ashtë. Po, po. Kam një problem që kam një vit që kam bërë dokumentet për tapinë e tokës. Edhe asë qajnë kokën, fare, se marrë veshtë nuk di ku të veta. Qfar ju thonë? Qfar ju thonë, pëjt, a i bruna dy vjen një herën e flasë në Elbasanë, në komuna Shqijënit, e këtonë, edhe nuk vjen varën në pritja dy. Ashe shokja dy e sa më për, ku është bruna me? Jo ka punë, jo ka këshu, jo ka malle, jo aman, gjithë justifikime, por, na qmenën. Ne pritëm për më mirë, u t'jallosë më kejtë. Edhe, se mërve është këtë punë e burë. Plus e i da fili e basanit e ty poshë shmëritit. Na qmeni në rrëjtë e burë. Na qmeni. Se e shfarë burë? Je kërë vjetë. Se mërve është këtë kriminisi, a i njekë të problema, si njekë.
Ku të vëjmë në kështë opur? Përështë në bërë më mirë, më kejtë. Ja, kuptoj. Pra e mora, pra e për te, falemderit. Shumë falemderit dhe ju, javë të mbarë. Presim telefonuosin e radhës, alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, si. Mirë mëngjes. Ju i një televizori në rumë. Falemderit. Po qëjmë gjitha halët e tona, po kush nuk në një gjënë. Ai, si në një gjënë, a kështë në plash, ishte bama e zisa, a kështë, a kuptan, në një pa mi dirame në televizor, a kuptan, bjeri në folë sa të dush, për gjitha gjënë, a kuptan, që në Shqipni, ai ban plash dhe në folë flasim kotë. Dalin përgjime për atë deputetin e partijës socialiste me bandat, aja si lloj problemi. Kur ishte kryeministër Sali Berisha, për 3 minuta që dha fiksuare Ylli Pangun, e shkarkoj. Në moment që gazetari ishte Sajuma jo, a ishte Sajuma, kështë në fukë e shpia Ylli Pangu, se e guptoni ishte mashtu, sa ta ajo e fiksuare, dhe kryeministri shqiptar doli në televizor dhe thot e shkarkoj në njëherë, kurse kryeministri tjetër, a i qëve në plash, a që banë plakë dhe nuk një gjënë poplin dhe nuk shëfë poplin, a i rëfne gjënë, ju përshnes. Falem deri qëme dhe ne ju përshnesim, ju urojmë një ditë mbarë. Presim telefonatën e radhës në 04-234-4720-069-670-24. Jemi në gati në përfundim të pjesës e parë të bashkëbisedimit me qytetarët dhe për ditën e sot më është e hënë data 20 gusht 2018. Ne vijojmë të qëndrojmë drejt për së drejti në këtë program të përditshëm nga ora 6 deri në orën 8 me titujt e gazetave dhe më pas me telefonatat. Alo, mirëmëngjes, telefonata e radhës. Alo. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonjë. E di për çfarë mora, jam një gruhe në moshën 60 vjeçare. Jam e smur, kanë mbaluar 2 herë infarkt. Dhe Edi Rama, çka bërë me gjithat e master Lion, më kanë hequr, unë marrë aneksa. Është lartë i shtrinjtë, po kam 6 vjetë që e marrë, dhe tashi më kanë hequr të drejtën për të marrë. Sepse nuk e di, nuk më takon, sepse duhet kem dhe diagnozat të tjera, duhet kem bypass, duhet kem diabet, më tonë duhet jem e vdekur fare, që ta marrë aneksën. Atë e kine do të në vdesi para kohë, për desa nuk në jetë. Prandaj do të lutem shumë, do të lutem shumë. Deri kur e keni marrë, zonjë? Unë e kam marrë deri para 2 muaj, në muajnë qëshore kam marrë. Isha 6 vjetë që e merja, dhe tashi unë nuk e marrë, sepse më ka heqë. Nga telefononi thatë ju? Nga telefononi thatë? Nga shpia. Nga cila zonë, nga Tirana, nga... Lutem shumë, unë kam bërë një ankesë, atje nuk më shmarë para si shfare, pa ndaj do të lutem shumë, të interesoni pak, sepse dhe kjo nuk është e drejtë. Po, vetëm do na lini numër kontakti, zonjë, që t'ju marim pas emisionit ose ditën në vijim, lereni tek regjia numërin tuaj telefonit, okej? Mirë, faleminderit shumë edhe ju, e pyesim nga telefonat nga gjerat, lutem. Presim telefonat e radhës, alo, mirëmëngjes. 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 Zoti Klodi, ju jeni mirë? Mirë, si jeni ju? Mirë. Uni? Po. Alo. Karolina? Okej. 04-234-4720-069-670-24, dy numrat e telefonit, i përsërisim herë pasere për ata që në ndjekim për mes valve të Radio Ora News në 96.7 MHz, ne jemi drejt për së drejti, në të qëndrojmë deri në orën 7.30 në bashkëbisedimin ton me qytetarët dhe më pas me titujt e gazetave që kanë bëritur në redaksin ton. Alo, mirë mëngjes. Mëngjesi. Po, për shteti. Mëngjesi të anisë më dhe gjykatës lartë. Po? Filluan të shi kriminelit i djegin zyrët e gjykatës. Ja, këto janë gjyqtarët që ne diskutojmë se si mund shkoj të nga. Kështë që përkësia këti kombi, përkësia këti kombi për mu kanë qenë gjyqtarët historikisht dhe politikanët. Unë dyshoj shumë dhe nëse nuk do kërkohet dhe në fund që zhvullohet se kush e dojë gjykatën e lartë, për të edhe krimi dhe e më poshti shumë këtë vend. Kështë përvezot a poshti. Këtë dhe që atëm falemderit. Falemderit shumë. Faleminderit edhe ju për telefonatën, ju urojmë një ditë dhe javë të mbarë, do të presim të tjerë qytetarë në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Këtu në radio televizionin Ora News, edhe për ditën e sotme është hënë data 20 gusht 2018, ne jemi
këtu për të vijuar me programin Ora Juaj. Nuk do të ketë ndërprerje as në dy javët e dyta të muajit gusht për të vijuar më pas në fillim të sezonit në muajin shtator. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje, zotëri. Si, nuk ju dëgjoj me shumë ndërprerje, zotëri, si thatë? Po. Për statusin e naftëtarit, po. Shme vonet në derë këve primët. Ja, kuptoj. Okej, shumë faleminderit për telefonatën, ju uroj ditë të mbarë, presim qytetarit e radhës. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Godi. Përshëndetje, zotëri. Jam një banor, dhe më thoni, i prefekturës Durrësit. Po. Lidhje me këta kompani që kanë të licencët për transportin. Për ullëtarë. Po. Një gjemë, dhe më thoni, në për medjat, dhe më thoni, kur 2 milion prejtë Arabijës Saudite, këta tele... Peregrinazhi Haxhit. Po. Kurse në Shqipëri, po të shikosh linjat, edhe derrat, nuk mund të dojnë, sidomos jenë linja e fushkrujes me kruje. Ju lodhem qani, dhe më thonë, nëse verifikoni me gazetarët, aja kompani, si ka mundësi mërë me ata fugone, dhe më thonë, gjenë, rëzik me tra, dhe më thonë, infrakte dhe nuk shikon njëri, sepse edhe njërzit, janë një pjesë, dhe më thonë, që nuk kanë mundësi me lëviz me mjetet e veta. Edhe tjetër është kjo që nuk lërë njëri me të marrë, dhe më thonë, atu se thotë, se merë, thotë, klientin. E kuptoj. Të shti, o Ahmet Bumin, Ahmet diçka, dhe më thonë, është, nuk kanë njëri ku muan ku, dhe më thonë, se ku me gjithë ata të drejten. Aja firmë, pa kondicioner, me gjamët, ata i kanë marrë, dhe më thonë, ata makinët, dhe më thonë, për Varrezës, se është dhe linja tjetër. Nga Rinasi, ose Tiranë Rinas. Po ke që jetë Levizës, ose nga Vora, ure Gjollës, dhe më thonë, që janë linje, shumë, kusa aty që jashtë një qytet që lidhë, dhe më thonë, me shumë martere tjera, dhe më thonë, edhe është skandal. Ja, kuptoj. Skandal. Faleminderit për ndaj e mora. Faleminderit shumë edhe ju për telefonatën, në blersojmë, presim telefonuesin e radhës. Alo, mirëmëngjes. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Je kalut, mirë. Mirë. Urime për emisionin. Shumë faleminderit, zotëri. Desha të uroj gjithë shqiptarë të zuar festën e Kurban Bajramit nesër. Dhe e dyta desha të mallkoj këtë qeveri të mbyrë e të pastyrë që po e shon këtë popull në drejt një skandë të paparë. Dhe e treta të uroj gjithë mirat të pisi gazetarë. Shumë faleminderit, edhe unë pashtu ju uroj më të mirën. Në gjithë mirat, se dhe mi presin telefonat e radhës, për shëndetje. Alo, më mëgjes. Një mëgjes, zotëri. Dhe se nga e një problem për... ...dasë nga... ...preferi e turë. Po. Po një përmbytje këtu... ...në zonën e jupësu. Në dhe një togë të që për... ...dhe spektë rumet, dhe... Që të para është një pasisent për përshqit të rejtë të qërën ato rezervarët të qërën atje do, i shkojnë bëj një metër e tyzëm, ishte mjellë, ato mjellë fëtullë, erdhën gjojë e pomë verifikimin, e marë numërën, telefonin marën dhe kratë në identitetit, është pa në marë asisten e shri, një metër e tyzëm ujë, 200.000 lekë me të vjetra, shpenzime që i pëtë ato, Se po këtë që vjerë për e dhe. Unë shkoj e mbjellë dhe për gati të mamë, këtër personale, ti vje ma mëtë, për vje këmune asë në shpërbëja të senë. Pa, pa. Dhe për infrastrukturën që kemi, që kemi pjetë rruga, 4 km rruga të dhe atë, asa këtë e këmë nga të po mjaftë e nga e kjo. Esë në për i kamër, shqivë njerë të sa po atë.
Bot më ju shu, bot ju shteti një po televizionet, do të shpesha ka për një shteti për ne. Qartë, qartë. Bani një të vini e mërë dhe. Pa tjetër, në ti kemi dhe gjitha problematikat në konsideratë. Shumë faleminderit për shqetësimin që përcollët, pa diskutim meritojnë vëmendje dhe angazhim. Presim telefonatën e radhës, alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Lodi. Po, uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Ore, unë ndodhe në jashtë, së ndodhe harët e televizorit. E di që atë shtesha? Po. Kam bërë një dy telefonata, njërë në Korrik edhe njërë në Gusht, po si që ti që e zonja. Po, ule pak zërin e televizorit, lutem. Për një problem që kam me aluizmin. Po. Dhe së më kam marrë njëri, kam lërë numër në telefonin dhe së më kam marrë njëri fare për këtë punë. Nga telefoni, nuk e di, nuk jam djeni se që është bërë dy javët e kaluarët. Jo, njërë kam folu me juve, njërë kam folu me advajzën. Po, nga telefononi, thati ju? Una Malakastra. E keni lë numri, e kam marrë numri vajza, kolegja. E kam lënë 3 herë numri në avion. Okej, okay, shumë mirë, do t'ju marrim edhe në telefon. U faleminderit. Faleminderit edhe ju. Mi presim të radhës, alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes i Klodian. Mirëmëngjes. Në lidhje me pandikujt politik, po? Esha ti fokusuan dhe njerësët. Po? Vetingu duhet të operoj dhe ke drejtuesit e ishë pandikujve politik. Parësia se, shumë kategori, nuk kanë përfituar, avasi se janë përfitu se drejt për drejt, se ligje ja u jep drejten, në marja e pafajsis vitit 1991, po kanë betur jashtë masës dëmë sublimit. Parësia se, bugjeti akordua për gjatë tyre viteve, për institutin e përndjekurve politik, ka kaluar vetëm ke drejtuesit. Drejtuesit një pjesë buxhetit e kanë filtruar ndërmjet tyre. Po. Nuk kanë kryer për bashkëvojësit. Një qytet në Luçës ka qenë një u ka bërë për kujtu memoriali të interruptuar me Luçës. Aty bëj pjesë dhe unë si familje, po janë përjashtuar nga masat e shërbimit dhe kanë pas replika dhe me drejtuesit e institutit. Ishte një pjesë. Drejtuesi kryesor dje nuk mori pjesë, Bilal Kola, nuk e di se pse, po drejtuesit ku kanë ndarë buxhetin ndërmjet tyre dhe nuk koordinojnë ndërmjet tyre, diku ka lind fantazia ndërmjet tyre tash. Andaj organet e vetingut ditën vijim mund do t'i bëj publike këto, po organet e vetingut t'i kthehen dhe drejtuesve politik, pandjekuve politik. Okej. Po zhdukin e buxhetit bashkëvojtëve. Faleminderit. Faleminderit shumë edhe ju, ne do të faleminderit edhe ditën mbar, presim telefonatë vetëm pasi jap sigurisht kurdër publicitare. Mos u largoni. Studio jemi transmetitur drejt për drejt ora 7, do të qëndrojmë deri në orën 7:30 në bashkëpunim me qytetarët dhe më pas me titujt e gazetave. Mirëmëngjes, telefonata. Karolina, kemi tjetër? Po, 04-2344-720 069-670-24, shumë të kanë që telefonatat edhe në pjesën e partë programit ora juaj për ditën e sot, më shtë hënda ta 20 gusht 2018 për problematikat të ndryshme nga zonat të ndryshme të vendit, cilët do të trajtohen si pas rastit nga kolegët e departamenteve këtu në radio televizionin Ora News. Ka telefonat? Po, alo, mirëmëngjes. Alo? Ju flasim nga këtu nga Sauku, Klodi. Po? Jemi lagje në vitë verë. Në skemi rrugë fare, më nuk hyet në lagjen tonë, që jemi 20-30 vjetë fare lagje. Edhe skemi fare, a di që rrugë, është vetëm vini të ashimi, kikën trunin e zva. Dhe në jelën dhe kalamajt. Lagje jemi të këtë gjamija, ku këtë kosë të këtë gjamija. Po, e kam përshë. Lagje skandalozë jemi, ju lutën, në shqipni qitë e vërfani. Pa tjetër që pozojnë, dhe ta kemi në konsiderat. Shumë faleminderit dhe ju për telefonatët dhe për shqesimin që bëni publik, dhe të presim të tjerë qytetarën e të komunikim të drejt për drejt në programin Ora Juaj edhe për ditën në sotme, që do t'i nga ora 6 deri në orën 8, drejt për së drejti në komunikim me qytetarët në vendin tonë, por edhe ata të cilët në ndjekin jashtë të trojeve shqiptare ku jetojnë dhe punojnë prej vitesh tashmë, ku të shumë t'janë edhe ata protagonistë duke shprehur problematikat apo shqetësimet për vendin që prej vitesh e kanë lënë për një jetë më të mirë jashtë Shqipërisë, por gjithsesi
Ne do të dëgjojmë të tjerë qytetarët dhe telefonues në 069-670-24, numri celular dhe numri fix 04-234-4720 në komunikimin e drejt për drejt me ta. Jemi në datën 20 gusht, e kemi thënë edhe për para pushimeve që programi Ora Juaj për shkak të interesimit të shumë nga ana qytetarëve nuk do të ndërpritet për gjatë gjithë muajt gusht, pra duke mos bërë atë lëndarje në sezonin e ri, por kemi mbajtur gjithçka shënim, numër të telefonit edhe të gjatë dy javëve që nuk kemi qenë bashkë në transmetim për ti për cilë ato tek kolegët e departamenteve kryesisht bashkëpunimin me emisionin investigativ BUM, ku të shumë kanë qenë problematikat që kanë marrë zgjidhje për mes ndërhyrjes gazetarëve dhe profesionalizmit të tyre. Mirëmëngjes, telefonata. Yes. Po, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë u gjet. Mirë. Doja të shtroja një problem. Pash nuk e kisha vënë këtë ish drejtorin e përgjithshëm të policisë Aki Çaku. Drejtori emergjencë. Përgjithshëm i emergjendave civile. Po. Po një njëri që ka përgjegjësi për punën e kanabizimit të drogës mbas stairit e merohet në një detyrë tjetër të rëndësishme. Kjo tregon që këta janë të lidhur të gjithë për punën e drogës. Më bën përshtypje, nuk e di, bën përshtypje juve apo jo? Mua më duket një skandal. Edhe nuk e di si rrin këta të opozitës. Rrin akoma në plazh. Tu është përbën kunjën, si thonë, më abetit. Edhe për këta njerëzit që janë kohen, mua më duken si ato gratë e liga. Jo se duhet i ofendoj, po duhet të shosh proteste, vla, nuk betë më abetit në televizor, duhet të shosh proteste. Gjitha ato skandale, me 10 skandale. Po. Prap skandali fundit me këta biznesmenët që janë të dënuar jashtetit dhe bënë biznesmen këtu në Shqipëri. Të gjithë ngatruar me drogë, me kokainë, me heroinë, nuk e diun që opozita, ai baça në plazha, në Hollanda, ku është, nuk e marrë vesh. Këta sikur janë të kapur të gjithë, nga Sorosi. Nuk e di se sre nuk reagojnë. Edhe për mendimin tim, edhe këta të opozitës që dalin televizor, që janë kohen, me mira ere, e morën vesh, ashtë droga, krimi, trafikante drogës, trafikante femrave, trafikante kumarit, që se e kanë seriozisht shtatë opozitës, s'duhet të vinë fare në parlament ashtë në sezonin e ri. Kjo është mendimi im. E kuptoj. Mos u fut fare në parlament, ashtë ti i thua trafikant droge, trafikant femre, kriminel, bandit, atëre si fut e shëri me banditët, me kriminelet, me perversët me të gjithë. Dhe me thënë se ke seriozisht. Jeni të dy, dhe me thënë të dyja palët njësoj. Kjo se ka seriozisht opozita këtë radhë, duhet futet fare në parlament. Se duke si talje, se mikë të këta që janë në pushtet, po na masakrojnë, po na përdhënojnë, po ka fillua po talë në këta të opozitës. E mora vjeshtë, njëtë atë gjera në telefon, në televizor. Droga këshu, që i këshu, krimineli këshu, i këtë dil nga parlamenti, qa apo kanalin e rokës dhe këta të opozitës, dhe mos i këtë 2 milion që edhe ato qa kanë, dieta gjera. E kuptoj. Qo se kanë seriozisht të dalin nga parlamenti edhe të arrëzojnë këtë qeveri 7-or, 8-or për 2 muaj rëzohet. Miru pash. Miru dhe gjoshin, falemderi për telefonatën, presin të radhës, alo mirëmëngjes. Alo? Alo mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonj. Me sa shofë, unë jetoj jashtë dhe vishpesh. Shqipnia ka shumë halë me një bisedë, me një telefonatë. Më duket si ku nuk e nga ta filloshe nga ta marash. Unë desha t'ju bëj në qoftë të se ma ta kanë, një sugjerim të vogër juve gazetarëve. Pa tjetër. Para disa ditësh, në dhe shaktu, në një stacion televiziv që nuk më kujtohet, gazetari intervistonte Sali Berishën me sa kuptova në lidhje me problemet e detit me Greqinë. Po? Nuk mund t'i hyjë si erdi kjo punë. Shqiptarët e din kush e firmosi paktin e parë që ishte Berisha me Luzin Bashën e kompani,
Me gjithatë, uroj që ajo punë të zgjidhet sa më mirë dhe sa më butë në favor të shqiptarëve dhe të Shqipërisë, se ka shumë hallë. Për mua atë hallë, atë problem të ri, ja krijoj vetë Berisha, por nuk jam, nuk e kam këtu. E kam në lidhje me ju gazetarët. Gazetari po intervistonte dhe Sali Berisha, që është prind, që është gjysh, se dhe unë vetë jam dhe prind dhe gjyshe, transformonte një emër shumë të bukur shqiptari, që quhet Ditmir. Dhe të thoshte, ditë zi Bushati, ditë zi Bushati. Nuk është turp, nuk është turp ajo mama ati Ditmirit, ato fëmijë ati Ditmirit. Ju vjen mirë, kur dëgjojnë që ai emër, kush do qoftë ai emër, të transformohet ashtu në mëlef, në zi, në katran. E them këtë se jam nën dhe jam gjyshe. Kur nuk do të lejoja që emrat e fëmijëve të mi, që për mua janë dritë e diell, sikurse janë edhe për mamën e atij Ditmirit. Po patjetër. Një 75 vjeçar, sikur edhe asnjëherë mos ketë quajt, asnjë orë mos ketë bëmsim, nuk ka të drejtë ta transformoj. Ai gazetari, pse u tregu për mendimin tim? Aq pa, ku do të aguzim ti thotë? Mërë zoti Berisha, ka mundësi ti thush emrat ashtu siç janë? Mora vesh që dhe vetë Berisha ka dy fëmijë që ti rrojnë, i ketë me jetë, dhe emrat i kanë shumë të bukur. Do t'i pëlqej ati të shoqes, familjarëve të vetë, që emrat e fëmijëve të transformohen në zi, në katran, në mlef, nga dikush tjetër? Mora vesh, fola me një shoqen time dhe më tha, që nga një personazh që e kam një gjuherë masere, që ka edhe i emrin e vetë, mbi emrin e vetë që e kam vuprintët, që a i për qeshin e vetë, e thret më duke si kur më thajë shoqa, Same Qorri, sepse kjo Same... është ajo për ish ministrin taj... Dë gjop, unë nuk i heq asje presja sa që thati u zonjë, por... Ish ministri, po. Ish ministri, të kaloj para drejtësisë, të paguaj ato gabime që ka bërë, ato krime, ato që duhet bëjë. Por, edhe djali im dikur kishte syze, edhe ato shokët e shoqet, edhe ai gjyshi e katra gjyshi i pallatit, se në këtë rast Saliu me këto dy djem që po përmenësh në rastin gati gjyshit, se nështë edhe prindët i kanë më trishtë e vetë Saliu, i thëshin që një tim qore, Ti djalë që i aty të shike dhe ti prindër e ke të vjenë mirë, ke absolutisht. Që ke fmi të vjenë mirë, që fmi të talin, fmi të atë shokët me pa tjetër që po. Që ju lutem shumë. Po pra, ja t'ju them diçka shumë të vogël, po mbarojeni. Në kur me interviston ti dhe shumë të tjetë të them pisa të shokë që jenë mosh me fin tim, kur të fillojnë të transformojnë emra, vetë me i thonë të lutem, flasim dhe emri të duhet aman. Po pa tjetër, në do të kemë në konsiderat këshillën tuaj, por nuk i heq asnjë presje asaj që thatë ju, sepse kudo që jemi duhet të ketë një lloj etike, por për aq kohë sa personazhet e politikës shqiptare janë futur pra rrugës së politikës, kam përshtypjen që kanë bërë disa kompromise me vetë dhe mos u shqetësoni, sepse nuk kam përshtypjen që nuk është se ju imponohet shumë diçka negative nga ato që thuan, sepse tek e fundit janë politikë, kanë planuar disa gjëra, disa sulme, cilat pa diskutim nuk janë legjitime dhe unë nuk e hesha asnjë asaj që that ju. Por kjo është politika shqiptare agresive dhe që shpresojmë që brezi i ri ta rregullojë sa do pak. Edhe një herë unë nuk po flas për një njerëz që nuk din shkruaj emrin e vet. Po dakord. Megjithatë, ju uroj gjithë mirat. Shumë faleminderit. Personalisht familjes tuaj. Shumë faleminderit të nderuar. Shqiptarëve kudo që janë. Ju falenderoj shumë dhe ju uroj një ditë dhe javë të mbarë. Presim telefonatën e radhës. Alo, mirëmëngjes. Alo? Alo, mirëmëngjes. A ka telefonat? Alo, përshëndetje, flisni, ju lutem. Mirë, kapim telefonatën që është duke ardhur. Alo? Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje, zotëri, mirë se erdhë. Përshëndesim. Urime për misionin. Faleminderit. Po, më dëgjoj. Uleni zonë televizori, zotëri, ju lutem. Top News. Zotëri, flisni, ju lutem.
ju flasin nga Kavaja, do të bisedoj një problem, që është si, që të si, dashi, seriozit dashtë të marë si shaka. Po? Para 2 vjetës, 3 vjetës, një djalë, 30 vjetë djalim, vonte nga veshka, infekcion veshka, edhe mjekësia jonë e Tiranës edhe Kavajës, e në gjë, pas një problem, nuk ka asin gjëdhët. Masë 2-3 mujë arrinë që aji të shkojnë në Gjermani edhe të hejtë veshkët, se ato ishin me gurë, shukur në e purë që shtronë veshë për gjëzoj. Edhe orgentisht në mjëfton mjekësia Frankfurtit, për të marë pjesën e Shqiprinë atje. Rrinjën 2 mujë shpitali, hejtë veshkën edhe të hejtë Shqiprinë. Vetëm zyrën e punës, thonë t'je jafë për punë. Nuk je jafë për punë, ti dhe t'kallosh komision në kempë, thotë. Kempi e paracitë, thotë t'je jafë për punë. Po? Ka 3 vjetë, t'ja i vërdhjurës, sa në komision, sa zyrën e punës. Zyrën e punës, thotë nuk je jafë. Ata dhe një jafë. Ka 3 vjetë që rritë për punë. Ka 2 fmi, uonë me, edhe jeton me pension e plegjëre. Që mund të bisedohet kjo farloj episoda, blalli pa, kur në i kohë që ata thanë, zdoj gje se zhjilë në gjemëria, zdoj gje ka marë zhjidhe, zdoj qeshtje, në i kohë ne me fakt, kemi probleme shqetsuse. Kote. Kjo është një farë mua beti që të është të konsultojmë kote, se kjo rrugë në nga ka më zhjidhë, zyra punës është si jakë, ata thonë një jakë, në rri rrugës. A kuptoj. Ok, pa tjetër edhe këtu të ta shohim me kolegët tanë dhe me korespondentën Elbasan. Unë ju falenderoj shumë dhe uroj një ditë të mbarë. Presim telefonatën e radhës, pa humbur kohë, kemi, po alo, mirëmëngjes. Alo? Disa që shqetësuar e gruja për emrat e politikanë, ata në gjitha shushane, ata shushane me gjitha, ata i që shqetu me shumë, disa ata emigrante, ata gjitha shushane, si njëri dhe tjeti tjetëri. I bëri pështype faliu asaja, i bëte pështype gjitha shushajnë ata. Kërë e shajnë faliu, si vje keqë, ty, i të kërë e saj i tregon të dhe moshën, ajo nëme ishte të okupua jo për ditë pilje për tjetërin. I bëjë kërë e saj. Për të shopin halë të Shqipërisë, se vinë të dhe për shopin asë një halë të përvujnë, se përsa përvujnë me këtu. Për ta politikanë të mdyrë që jemi në. Ajë mirë pas. Mirë gjoshim, kemi telefonatë në radhës. Alo, mirë mëgjes. Alo? Alo, mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Klodi, mirë. Mirë, mirë. Para 4-5 ditësh kam marrë telefonën. Po? Kam patur një problem në qopës në handi që vendrë edhe mbeta kanë një mbi emër, kurse qopa ime ka në handi germën e jemë mangët. Edhe do të lutem shumë se më kanë jenë mbesa në kreqi, nuk mund të kaloj do të qupën e saja, edhe nuk dhe do të pasaportë në kreqe për asyje se ka një gjerë magët qupa ime. E kuptoj. Me kë, sa ditë keni me mua, folët? Kemi folur në parë 4-5 ditë shme juve. Po, kemi folur bashkë me mua në studio. Pra? Me kë keni folur pra, me mua në studio apo me kolegët e tjerë? Jo, ka folur vendri, ka folur vendri. Po pra, me kë ka folur, do më thënë, me mua apo me kolegët e tjerë këtu në emision? Të lutem shumë, Klodi, më ndimo se më ka genu mbesa në Greqi dhe nuk mund të vitë të Shqipëri. E kuptoj. Vetëm për një gjerëm, kuptoti një gjerëm, kurse a e ka vendri, e qupa e ka me jene fund, kurse qupa i me ka me a, edhe nuk me të pasë pasaportë të Greqe. Dhe kemi vajtë në gjallë e civile dhe më ka thaj që jasë putë në sistemën. Në guptoj. Oke, do të ashojmë. Të falendroj shumë të rrë një javë të mbarë. Presim telefonatën e radhës. Alo, mi mëgjes. Gjesh. Për shtetje. Përve për emisioni. Do të desha pëj i të rëndësim. Jem nga qyteti vërës. Po, po. Jemi bo... si kom të rrisë, për zotë i klodi nga policia.
kemi frytë dalim rrugë nga kalamajt që hecim me makina. Gjumë nuk mund të bëjmë para orës 1-2, nuk mund të azhej gjumë i kurë vetëm nga zhurmët që bëhen në blokale. Shkon policia, është e paftë, më fort të bërthet policia se sa pronari që do të mbrohet. Nuk ja kemi bërë që këti shteti më këllotë. Mirë se kemi shtereset tona, problemet tona të ditës, të papunësish, e gjithë me radhë. Po edhe policia mësh me majtë i falqëtësie për poplën e shkretë më. Në të vjetër më, kena fëmi, kena një për mbesa. Në tërbunë më, mërëm në dërë nëra një gjysë mërëm. Po e të debatë policia me një trektarë. Ai trektari i shau nuk i lajtë gjion, pa a thonë shpejmë tokës policisë. Bonë në Rumunia, të e nga një të gjithë palatët për qarkë, dullë në për drejtare, në për balkona, edhe iku policia në punë vetë. Këta e në polisht e vashë. Këta, mdukët që ato të tironës, binë ato të marumit që jenë në nga tironë, në i bini për plashtin të nëvorë. Se s'ka mund që i më shmajnë i farë regullë, më shkërkojnë i farë logorijë, më shbatu i farë ligjë mërë burë. Pa në që shmenën më, i në bo kapim hujtë, dalim mbrëm vetën në rrugë, si familjarë, si popullë. Nga 5-6 lugata, nuk jeni lugata, se ata e në vëkabonda, ata e në rrugaqa rrugëshë, se flenë gjithë ditën e në rrinë gjithë natën në për lokale të bërë zhugë të bërëtit. Nuk ja kemi bërë politikë. Absolutisht, jo. Se jo person, jo ty përshem, më lëshë mu, se ty nuk kam drejtë unë të kërpër lëgëri ty, se pëse bërëtet ti, apo pëse piti, apo ku i gje pare ti që piti, ata i gje policia. Ma unë du që si, zëtri. Po, pa tjetër. Që anë një që masë orës një mëlejt, që të si e publike. Dhe lëkallet. Jo me bërtit të më ullurit, më unë zonë policia. Shumë e drejtë. Me përgjënjë në lëkallit, 50 metra lërgë është poshtë të policisë. 50 metra me hapa. 50 metra. Për s'ka dalin që i kanë bomë romë. Për s'ka kemi bërë shkujtë të këtë. Po, po, normal. Jemi njës. A dumë, s'dumë, o do revoltohëm se kam gjak edhe unë. Do revoltohëm, do dalë bëjzhurëm edhe unë, do dalë bëjë skandal edhe unë. E qa fitoj shteti? Vjenë unë, se unë humas. A pa diskutush me, për qa fitoj shteti? Si më zhjenë policia, nuk ashtë në gjenit moj keqë bërshin, se hudhen gjithë ata harrët e rrugëve që rrinë gjithë natër me te. Hudhen ata ikën policieve bishtë në shalë. Që policia është tajme? Ata të tre, ata policë më nëmë, e kanë bo, është bo vazhdimisht ke punë rrugë të në vojë. O si të mos ata të tretë më nëmë, që kanë alarmu 5 palate, ata duhen shkarku nga puna për mendimin tim. Nuk kanë për këtë punë, nuk kanë për të mbrojtë poplin. Ata ullin shtetin rrallë parë. Ullin shtetin. Unë të shi themë nuk ka shtetë më, ka maru shteti. Për desë është nuk më dëmbronë, për mu ka maru. Sa ai polici, ai ka kapelën, ka uniformën e shtetit. Unë ka i të përplasëm, për ndimë. Normal, normal. Të ke fundit është edhe detyruos pra të. Faleminderit shumë edhe ju për shqetësimin që bëhet publik. Pa diskutim që është mjaft i vlefshëm, presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Do të rrova të telefonit se më bërë përshqipje një në gojnë para pak minuta, shikori i gati 5 minuta, si ishe shqetsuar që Sali Berisha i pasër në droha emrin në Ditmir Bushatit. Edhe ishe shqetsuar që mërzitë shumë. Po i bëjnë pyta se zonjës, ose shokjës së më të zonjë. A këtë jore se qarë fletë, se qarë dhe herë i djelë në gojë, Ditmir Bushatit për Sali Berisha, të e që ka këtë vrenë të shtybi. Se me shanë lefi, moshe ati që është shmija ati, ndjerë, në gjdo konferenë shtybi, në gjdo fjallin që ndjerë, për Sali Berishën, nuk me kejse fletë për Sali Berishën. Po, a i përgjit në njët në gjuhë që i përgjit shmija ati Sali Berishën. Që kja zonja më smërgjit dhe fare, po dhe gjemë me kujtës, të mos jetë betë një kra. Kështë dhe disha tjetër, kanë arrestuar një biznesmen shqiptarë në Greqish, apo më sot me mas në arresit, dhe Edi Paloka i bën një pyetje të Alon Ballës, çfarë lidhje keti me biznesmeni që qenë ka trafikant droge, edhe i dërnuar në Itali. Dhe të Alon Ballës, se gjithmonë në vendjet të bërgjijet, që është lidhje ka, i thot, babale, babale, ka gjetë një fjallë që i e sa një e Edi Rama, dhe aji, babale, babale, dhe të shpëtoj nga kjo
akuzë. Po je. A ka në linja? Okej. Ka në linja, përshëndesin telefonuesin e pak sekundave më parë, presim të radhës. Alo, përshëndetje. Po. Alo? Jam një banor i bashkisë Kandës. Mëngjes. Mëngjesi. Në rruga biçatin qedet institutit që janë bani rruga, që rruga në linja urbana, jo? Në disa vend nuk ka trotuar fare, po pavarësisht trotuarit, po kanë xhir në balkon, balkonin e lokalit kanë xhir në xhatë fare, ka zonë rrugën fare. Në anën kund bashkie, bashki Tiranës, atë janë prikë ato buza, kamiona veshmar me pa shifë një vetë ju, që ose kini mundësi që do vini ta shifëni, atë shikoni një, që janë baje rruga ti. Ja, kuptoj. Si banë karambole gjithë. Da gullonë në numre kontakt, numre telefonit, në përmarë me e pa. Pa tjetër do të shojmë, zotëri. I falen dhe rëshumë për shqecimi që bëtë publik. Mi presim telefonatën e radhës, e kemi. Alo, mi mëgjes. Alo, mi mëgjes. Mi mëgjes, zotëri. Mi mëgjes, Klodi. Tu më bëni përshqitje tje, skandali mo, vlaj qafës nuk gjerë. Ku janë të organe, Interpoli? E to që janë gjithë kërkim, se këto po kapin një që ka vjodh drita dhe spallin kërkim e shkojnë e tjenë me 24 ore. Kuse ky që ka merë ka tendrat kje dhe lija e merë ka këtu këtu nuk merë dhe veshë se që a bojë. Nuk e kuptojmë se që a bojë të apuno shtetja, s'puno shtetja. Po prapë që ato pukaret për plasit polisë. Kap një atje të upjek misra në bazare dhe kap prierë. Kurse atë që është kërkim dhe kontarë nuk e kap. Dele dhe gjykata shkoj ullë të nimin, nuk e di se ku ekzistofja me në vend botës. Se kur ka një, dhe është për ekstradim jashtë, nuk ka punë gjykata jonë. Po këtë rast e kom një dhe e kom një gjuhë dhe më Vlori herë, një grup trafikantës që ka pa tjetë. Shkoj gjykata jonë, e di gjykatit me emër, po deshe di, e kom një gjuhë rastisht, edhe... Ka morë paret edhe kam vjerë këtu. Kura i ka bo fajnë Itali, gjukata jonë s'ka drejt ta mori këtu. Këti se që bëhet, që ligji zbatohet. Ja, kuptoj. Nuk e di për zodi, nuk e di. Jemi të alarmu, jemi shqesum, se që një gjojmë këtu për ditë. Nuk puna me folë se boni pëtëja, e boni aji, se pëtëja... Ka fajt e leta se ajo i boni këto gjukatë së kështu, se kur që ose e mani men për para, ne kemi njekë që është e gjyjes me pronat. Edhe në thonë të Sali Berisha shkoni ke drejtësia. Po kjo drejtësia, urdhësi është kjo drejtësia. Kur shko është kjo drejtësia? I kemi 20 e sa vjetë unë për pronat e su ka dalë emri, su vetëm demagogji pohet me gazetat. Ka dalë emri, jera të në lisë në gazetë. Në që 95-ën që kanë dërzu dosjen, alasën ka dalë e mërje. Shkoja tjetë ke zyrat, a i zyrës sot sa keti 200 dylim. Po 200 dylim, unë jam 50 veta në shpi, nabi nga i dylim. A i thot, njep mu ti gjysmën e dasajt, a ja pun ty atë. E qartë, po bo. Qatë fa mu, nuk e ku e kapë këtu, Allah, nuk e kapë. E guptoj, faleminderit shumë për telefonatën dhe uroj një javë të mbarë. Gjithë mira dhe për ju, mirë dëgjofshim. Presim dhe telefonatën e radhës, alo përshëndetje. Po, kemi. Alo, mi mëgjes. Alo? Alo, mi mëgjes. Mi mëgjes. Po. Platin këtu nga Saugu. Mhm. Kërën problem, Allah, nuk në hynë makinat të shpinë, Allah, shpesh rrugët gjitha, së do me ditë një farë. Lajë më bonifikë, endërtuve të vidëve së patjetë. Ka botu dhe me më vazhje i parë. Ma ka një gazeta, ka një kamë mardi ku. Po duhe pagujmë vetë, edhe gjithë shkëndzimi që më të bojë televizionit të me. Vedë mardi në shqip një jenë, që botu. Ka të katë ullet e zezë, kanalet. Do të ditë një i parë. Po kërë, në qëfar zonë e ta mamë, ku është? Zonë e Saugut. Ku fudesh këtë gjamia zë vetë poshtë. Këtë gjamia? Po. Ja kuptoj. Pa tjetër ta kemi në konsiderat, përshëndes shumë dhe të uroj një ditë mbarë dhe për ju, ndërkohë kalojmë në hapësirën e dytë publicitare për të rikthyer vetëm pas pak me titujt e gazetave. Mos u largoni.
Sërish jemi drejt për së drejti në Radio Televizionin Ora News, në pjesën e fundit të programit Ora Juaj edhe për sot, 7:30 deri në orën 7:50 do ndalemi tek titujt e gazetave që kanë mbërritur në redaksin tonë edhe për këtë ditë hënë të datës 20 gusht 2018. Shohim të përditshme nga gazetat shqiptare. Vendimi i rritjes pensionesh për ushtarakët, sa do të marrin, Instituti i Sigurimeve Shoqërore sjell shembujt konkret, bëni kujdes. Ja formula e saktë për llogaritjes, qeveria vendosi indeksimin në masën 2.8%. Instituti i sigurimeve, cilat janë kategoritë që do përfitojnë më shumë. Shkrimin kryesor e lexoni në faqen 9 të gazetës shqiptare për sot. Të tjera shkrime do të lexoni. Arrestimi i Begos, Partia Demokratike, miku i Aldo Barës, mbrojt nga balla, bëjnë biznes bashk. Paloka, Rama bashkëqeveris me kriminel, me tapas tromparat, kundër përgjigjet Ndreu, opozite lajthitur, eliroi qeveria juaj. Në faqen 3, e lexoni edhe këtë shkrim. Flet mjeku i njohur, reforma në sistemin shëndetësor Ilaçi i vetëm, Elia Lisi, 175 mjek të larguar nga Shqipëria në 2017, pagat e ulta e konfliktualiteti me pacientët, faktorët kryesor. Shkrimin e lexoni në faqen 8. Këshillat e yllimerjes për trajtimin e artritit, Entela Basha, si të trajtoni sindromin e demencës, kujdes pasojat janë të rënda. E lexoni në rubrikën e suplementit. Shumë të tjera shkrimin në opinionin e ditës nga Jorgji Kote, kurë e model i sjelljes politike në faqen 20. Këshilla timonierit makinës së lodhur nga Fotos Soçoli për rubrikën e opinionit në faqen 21. Autori ende anonim grabitet karburantin në Lezhë, plagoset me armë Roja Martin Prenka, çfarë më tha? Në faqen 5. Përplasja me policin, incidenti me Tuareg, shpallet në kërkim i afërmi i durim Bamit, në burg dy të tjerë, në faqen 6. Kryengritja e Zhabokikës dalin dokumentet kur klerikët predikonin kundra komunizmit, ja personajet kryesor, në faqen 10, 18 dhe 19. Orientim të rinjve, ambasada si të fitoni të drejtën e studimit në Amerikë dhe kriteret që duhet plotësoni, shkrim përmbyllës të faqen 10 të gazetës shqiptare, ishin këto titujt e kësaj të përditshme për të zhvendosur tek gazeta Shekulli. Një gumenicë, Greqia arreston biznesmenin Edmond Bego, mik i Aldo Barës, rezulton me biznes ndërtimi dhe licencën erdhësh, ish presidenti Lushnjës i dënuar në Itali për trafik droge me Aldo Barën, në faqen 4 dhe 5 e lexoni këtë shkrim. Të tjera detaje veçojmë në gazetën Shekulli. Dy shqiptarë dhe një çift grekësh arrestohen për pedofili. Policia greke ka bërë publike fotot e një grupi abuzueshis me të mitur, mes të arrestuarve edhe nëna e të miturve që ishte në dieni, në faqen 2. Zgjidhja, riparimi i urave, emergjencë kombëtare, në faqen 9. Legalizimet 560 qytetarët që marrin lejet në rrethin e Tiranës, në faqen 20. Tritan Shehu, marrveshja e detit me Greqinë të çohet në Hag, në faqen 6 dhe 7. Pelegrinazhi, tempulli i shenjtë i malit të Tomorit pret 500.000 vet nga historia antike e orakullit të Zeusit deri tek udhëzimi i Bazaliut, legjendat, besimi dhe traditat e krijuara, nga Ferdinand Samardzi në faqen 16 dhe 17. Tek grat e burgut 325, bash pasojat e dashuris nga Nila Rubiku, në faqen 18 dhe 19. Katalogu i pronave objektet për kompensim në 11 qarqe. Agjencia e trajtimit të pronave ka zbardhur katalogun e objekteve shtetërore që do të përdoren
për kompensimin e pronarve, shkrimi në faqen 10 dhe 11. Dhe argumenti për mbyllës për sot, Tiran, gjykata e lartë përfshihet nga flakët dëme në pajisjet elektronike, shkrimi për mbyllës lezohet në faqen 3. Ishin këto pra titujt në faqet e parë gazetës Shekulli. Ndërkohë do ndalemi shkurtimisht edhe tek e radhës e përditshmja tema. Skenarët e opozitës, kush do ta përfaqësoj Partinë Demokratike në lokalet e 2019 në faqen 3. Izet Haxhia, mesazh nga burgu, nuk do të kursej askënd, por kush merret me shotën time do të përballet një ditë me mua. Në faqen 7 lexoni këtë shkrim. Ndeshmia e Pedro Marcos për Stanislav Zuber, polakun që vdish në Shqipëri. E pash me sytë mi si e vranë në qeli duke torturuar, shkrimi në faqen 10 dhe 11. Ka punë, por s'ka profesionist. Profesionet më të kërkuara në Shqipëri, call center, fason dhe kamarier në faqen 7. Projekti 100 milion euro për unazën nga Farka në sheshin Shqiponia në faqen 4. Kush qëndron pas ndryshimit të kufive mes Kosovës dhe Serbisë dhe pse në faqen 10. Përse shqiptarët duhet mbështesin Maqedonia e Veriut në NATO, në faqen 8 nga Enver Obelli. A i kemi shëndruar dhe sistemet ekonomiko-sociale në faqen 8 dhe 9 nga Ben Andoni. Ishin këto pra titujt e gazetës Tema, ndërkohë vendosemi tek radhës gazeta Dita nga Xhevdet Shehu. Rikthimi i censurës, çfarë përmban projekt ligji që po kërkon të miratohet në parlament për të censuruar krijimtarin artistike të viteve të socializmit. Preteksti për dekomunistizimin e shoqërisë shqiptare dhe pse synohet me ngulm rrëzimi i Ismail Kadares. Promovimi i librit Vrima si model i një letërsie të re dhe a do të shpallin hidrocentralet si mbeturinat komunizmit, pse Partia Demokratike i rikthehet antikomunizmit pas 30 viteve dhe cili është qëndrimi i artisteve. Kryeshkrimin e lexoni në faqen 43 të gazetës Dita për mbotimin e sot. Instat, raportit cilat janë profesionet më të kërkuara në Shqipëri. Tregu i punës kërkon operator për call center, punonjës për rroba qepësit, kamarier, shofer e pastrues në faqen 9. Në brendësi të tjera shkrime këshillat për të parandaluar çrregullimet afektive sezonale, mjeku në Dita. Reportazh në Vithkuq, 75 vjet pas krijimit të brigadës së parë nga Dilaver, Goxhaj në faqen 18. Debati nga Arben Duka, Ramës i është mërzitur pushteti, por nuk mund të quhet i dështuar në faqen 6. Replika nga Bedri Islami, çfarë thon dokumente serbe për detlindjen e Adem Jasharit në faqen 4 kërshkrim. Kultur në Mojkom Zeqo, Vangjush Mio, piktor i madh shqiptar i traditës figurative. Përfundoj me gazetën Dita, ndërkohë të zhvendosemi tek e radhës Mapo. Skandalet e drejtësisë, arrestohet biznesmenin në Greqi, kacafytet politika në Tiranë. Arrestimi biznesmenit të njohur të ndërtimit Mondi Bego në Greqi rizjell edhe njëherë vendimet skandaloze të drejtësisë shqiptare. Antari i bandës së Lucios u dënua me 21 vite burg në Itali. Gjykata e lartë ja konvertoi në 4.6 vite, për të cilave kreu vetëm një. Edi Paloka, a është Taulan Balla, politikani që mbron trafikantin e drogës? Taulan Balla, Partia Demokratike, Partia Babalokratike, filloi sot teatrin komik Babale 3. Faqen 3 e lexoni pra këtë shkrim, kryesor të gazetës Mapo për botimin e kësaj dite të hënë.
Greqi policia demaskon tre pedofilët, dy prej tyre. Janë shqiptar, policia greke ka vendosur të publikoj fotografit dhe identitetin e një shtetasi grek dhe dy shtetasve shqiptar që akuzohen se në vitet 2016, 2018, 2017 abuzoni seksualisht me fëmijë të mitur. Në faqen 4 gjeni detajet bashk me fotot e të akuzuarve. Balkan Trax, Muzeu Mesjetar i Korçës, Thesari i Artit Bizantin, Muzeu Mesjetar i Korçës, është me objekte plot vlera dhe kontribuon në ruajtjen mbledhjen e artit ikonografik Bizantin dhe post-Bizantin, shkruan Balkan Trax në faqen 13. Punësimi PNUD, 20 profesionet më të kërkuara në Shqipëri. Lista e profesioneve më të kërkuara edhe për vitin në vijim u formulua pas një ankete që PNUD bëri me mbi 2600 biznese në të gjitha qarqet e vendit dominojnë punët e krahut në faqen 5. Reportazh një dore zgjatur në një fushë boshnjake, plagosur dhe të rrahur, refugjatët dhe migrantët presin shansin e tyre në një fushë në Bosnjë perëndimore. Gjithçka ju duhet është pasaportë Europiane, shkrimin e lexoni në faqen 4. Shojmë të tjera detaje. Koment Merkel Putin kundërshtar të besueshëm në kohë të pasigurta në faqen 7. Nga Spartak ngjela për rubrikën e komentit, Rama e Berisha të trembur nga çështja Erdogan. Apo përpiqet Rusia të ndërhyjë në zgjedhjet Amerikanin nga George Bibb në faqen 6 në rubrikën e komentit. Sfiduan policin, përplasën 4 automjete, gjykata i lënë në burg, shkrimi përmbyllës në faqen 4. Keni edhe karikaturën e ditës, ngërç nga Bujar Kapexhiu edhe për sot. Përfundojmë ndërkohë me gazetën Mapo, ecim me Telegrafin. Vazhdojnë skandalet e autoritetit kombëtar të ushqimit, në treg hidhen ushqime të helmuara, ndërsa AKU sillet si polici bashkiake duke sekuestruar 8 litra qumësht dhe 9 copë biskota. Nuk publikohen emrat e bizneseve dhe pronarve që importojnë qindra tonelata mish nga Brazili me salmonel, ndoshta për hatër të lidhjeve politike e interesave të ngushta ekonomike. Në faqen 4 dhe 5 rezoni këtë shkrim kryesor. Arsimi profesional, kandidatët transferohen pavarësisht mesatarës. Udhëzimi i ri në Ministrisë së Arsimit, kusht është plotësimi i kritereve nga institucionet e arsimit të lartë dhe si bëhet transferimi i studimeve nga universitetet publike dhe private ja profesionet më të dëshiruara në Shqipëri, në faqen 7 dhe 8. Berisha denoncon, kryetari i bashkisë së Pukës, Gjon Gjonaj, ka vendosur kontrollin e vetë në qytet me veprime abuzive, në faqen 5. Miltjadh Muçi, 100 fshatrat e klientelës së rilindjes urbane dhe propaganda e kryeministrit Rama, në faqen 6. Evdal Nuri, publicist, vrasjet në Shqipëri janë më shumë se dy fishi i bashkimit Europian, shteti është indiferent, në faqen 14. Pushuesit e bregdetit, zaptuesit e plazheve publike dhunojnë turistët, ndërkohë që bashkit i sekuestrojnë fshatarit dy kokra qep, profesor dr. Albin Malej, absolutizimi pronës private nuk duhet të cënoj të drejtën e qytetarëve, qeveria të siguroj plazhe publike, shkrim në faqen 2. Vizita e quen lajt në Shqipëri, Mihal Prifti, ambasadori në Kin, që menaxhon të korespondencën e kryeministrit kinez me Mehmet Shehun, ndihma kineze me grur, zbarkon në Durrës dhe Spiro Koleka kërkon ndihmë ekonomike në Azi, në faqen 7. Aktualitet,
Bernar Zotaj, shtypi ushtarak në rrugtimin e tij. Mjekësi, mënyrat e reja për të shëruar migrenën. Gëzim Lojdia, pse shkoi Mehmet Sheu në Pasha Lima. Në faqen 15, 18 dhe 19 i gjeni këto shkrime. Greta Zani, këngëtarja e madhe muzikës shqiptare, kënga e saj më e re dhe projektet në të ardhmen, në faqen 13. Kryegjyshi Botëror Bektashian, Kryegjyshata Botëror Bektashiane dhe Gjyshata Skrapar njoftojnë gjithë besimtarët dhe dashamirësit në Shqipëri dhe në botë se pelegrinazhi tradicional në malin e Shenjtë Tomor do të organizohet nga data 20-25 gusht 2018. Në këto ditë është edhe festa e Kurban Bajramit. Në datën 21 gusht 2018 në mjediset e të qesë Kurmakut Tomor bohen vizita me rastin e festës së Kurban Bajramit nga ora 10 deri në orën 19. Ceremoniali pelegrinazhit në malin e Shenjtë Tomor organizohet 22 gusht 2018 ora 11. Opinion dhe koment nga Frank Shkreli mbi kampet e përqendrimit në Tepelen dhe shkrimi përmbyllës nga Akademik Ardan Fuga, çfarë na ka gjetur shkrimi përmbyllës të faqen 6. Ishin këto pra titujt e gazetës Telegraf në faqet parë, ndërkohë zhvendosemi tek e përjavshmja nacional për botimin e kësaj jave. Gazeta Nacional i jep bashkim Kadiu çmimin e publicistit të vitit. Kadiu e merr këtë mirënjohje pas një karriere të gjatë në gazetari. Bestytnia e shqiptarve për Tomorin Mal. Tomori, mal dhe shpitali gjësis nga Sazanguri, ky studim. Editorial nga Rovena Vata, trashëgimia kulturore shqiptare Luginës, së Preshevës, vjeni plot në faqen 3. Hijet e fushës i Konisën Majat, nga krimtaria më e re e autorit më njohur shqiptar poezi nga Ferid Ferra në faqen 6 dhe 7. Poezi të reja nga poetesha izraelite amerikane Unë, Ti dhe Dashuria Jone Përjetshme nga Rachel Solomon në faqen 11. Kur njeriu bie pre emocioneve nga Ilia Larti në faqen 18. Studiosja italiane që ju kushtua Shqipëris, Jolanda Kodra Nguaconi, padrejtësisht e harruar nga diktatura. Libri i terrorit nga Martin Dedaj, masakra e qafës së Valmerit dhe rezistenca antikomuniste e popullit mirëditës, një tjetër shkrim, në brendësi veçojmë poet të shquar italian. Përktheu Laureta Veto Shafi në faqen 5, Dragoj dhe Princesha tregim nga Ernesto Sabato në faqen 4. Adriana Babameto, një pasionante ndaj letërsisë në faqen 21, flet poeti Anton Marku në faqen 19. Këngëtari Vani Gjuzi sjell hitin e tij të ri Dajak në faqen 23. Roli Gjuz Shqipe për fëmijët e mërgimtarve nga Fran Gjoka në faqen 19. Me ishin këto titujt e gazetës përjashtme nacionale, ecim tek e radhës dhe fundit e përditshmja gazetë sportive Gol. Lushkja i mohon fitoren Kuksit, përfundon 1-1 në Elbasan Arena, në faqen 2 shoqëruar edhe me foto ilustruese. Raste pa fund, Porteuta Flamurtari përfundon pa gola, sfida në Niko Dovana nisi me ritëm të kënaqshëm me sulme dhe kundër sulme të shpejta në të dy krahët, po në faqen 2. Reagimi barazimi me Laçin, Kuksi shpall nën Grata Jorgjin. Deklarata Bledi Shkëmbi, kam besim, do të vinë golat për Teutën në faqen 2. Maqedoninë ngjet sërish Shkëndija, mbyllet pa gola transferta me Makedonian GP. Mungesa e policistë, Teuta hap vetëm tribunën kryesore. Vendimi morë për shkak të pamundësisë për të siguruar numrin e duhur të stewardëve, shkrim përmbyllës në faqen 2. Ishin këto pra titujt e gazetave që kishin bëritur në redaksin tonë, dhe për ditën e sotme është hënë
data 20 gusht 2018 qëndron drejt për së drejtin në 2 orët me programin Ora Juaj dhe për sot rikthehemi nesër në po të njëjtën orë bashkë takohemi në të tjera transmetime.